Seriali Mekaniku mundësohet nga Autoservisi Luani, i cili bën servisimin, saldimin, diagnoza kompjuterike, që ku e keni edhe numrin, gjendemi këtu në Fushë Kosovë, përballë kishës. O shef ta pruna gumën. Në ta hunë dresë që krytë, po t'ja po më shë burë të të bo njerit reklamën të jabo. Po një shef tani ja lepice ka pru myshteria. Je zoti i rasit. Se ku ma ngarkojve edhe mi po duhet në zonë. Gafur! A, që? A e të rosë da i po? Po, po. Di ma shorën që të? A? Shorën! Shorën? Po! T'ja gjezë bishtin fshi se s'ja ke këput be zotit, po. Ha. Ti marrova të të namë. Edhe në komente po thoj, po, jo aty! Po jo bre këto të rrymës bre, valla bre, që ku e ku pru të rrymës atje? Që ka? Nuk është veç ajo shorë. Unë me qëta jam mësueshë. Po, po, bre, po ti je mësu me dorës, ti edhe me shorë benzinit ke prej me dore, di ju ne. Tu ka aronë është shefja. Bjere bre se s'është aronë. Shtini se. A, që kjo është? Që kjo është? Bjere ka. Se po du me janë gjithë, bima tash fshisen atje. Ma be! Qa me bo tash? Fshisen me janë gjithë të është për fshiti. Ku e fshisa? Që në kje mërë e fshisa që ja ke këput bishtin me shorë? A që kjo shef? Qa është? Riprit bre një herë, ik. A din vetë me ndreq këta në shefa? Jo, peqaj të mi është ripë ndreqi. Unë kështë vesh kira, din me ndreq shefti. Unë e universal jam. Prit bre se... Qa bo më në shef? Prit të rafshiti. Nëse shkëtosh shumë se... Në zonë. Po bje më gërbov tani, po. po. Edhe me dorës se në kësha për e që të. Be, po, e di unë që ti me dorës i për kejtë. Bere... Bere një shraft janë gjasira. Qëto? Qëto, po. Po, gabim bre, a bre, ku ty vesh shirën ta sheniri, po jo bre, knena. Ta, E po sha, pruna, zoti ta kërsi ta fshis. Veç ta sha po tutësh, e pruna shef. Veç pak të shtrëngaj, veç pak. Ha, Në gjithë. në ma shë. Po shpirtin e nëmë sa je budalti. Po shka më në shef? Zgjete më të madha. Pasha shpirtin e nëmë, kofti normal, hongu, sha muet me këtë qatë e mahalle që të. Ku pe që më në këto, që të... Pse më në shef? Po, Zbana. po që të më në kam e nxit aty që që del kam paron, nuk të le me punu me të të zhagit kënë për asfalt. Po të tha vesh një shtrafë shef, në ku e dita. Po ku zgjete më të madhe që e kem për në bre? A si ban kjo? E prejna shtrafin. Qysh e prejna shtrafin? Këta na ja prejna. Po bëjmë më në 100.000 të bagel janë më ne? Ku t'ja rosë, nërë këtë t'ja qetë qiljo. A keme të vogla? Po qysh nuk keme, po ku gjete këto? Ku po i bë dallë, më zët të zët, me ne, shrafin sa bishti i fshisës. Që shef? Me qa me ja dhonë tash tonë, me qa me shtrëngu? Me një çelës me ta pru? Po bjere çelësin. Edhe moj me, qa ki me pru se 100 herë po më sjell anej Po ti, po ti më moj me se mi moj kënë, ti peshe që jam të bo. Unë jam veç për kerrën e për fshisa nuk jam. Unë, që atë botë bo, që kam e shti edhe me herë kef, veç për të kallzej. Në kontrat nuk kom shkru me ndreq fshisa, mu veç. More s'ta shkërrej kontratën në qatë kam punë ki me punu këtë, e ke shit bëthën. Po, po, për kerrën e shef. Me kerrë, me rrymë, me kompjuter, që ashtu në fshisa nuk ndreqi, s'na shkrun. Ti me kompjuter. Po, më në shef. Po ti kompjuterin e po po dalë, bre. Aja shumë ka afrimi dritën. Po, po, masi të kallzova unë m'ja nuk telin. Ani kryesori, ani ndreqa. E ku jem mësu shef me ndreq fshisat e? Kom punu në fabrikë të fshisat 6 vjetën në Hungari. Po, ani mirë. Fabrika u konë si të hesh në Hungari në semaforat po në shmajt. Që atë kom punu? Unë jam shko në Gjermani shef. Me një të zakë të labukcit. Aj, halo është atje. Po, Të ndreq fshisa. Jo, tash e ka furrën edhe. Shefa, din një farë ngjarje. Ha. Ata qoshi, kur ta fshi që jetë një farë vija aty. Po? Njoni kish pas ra Kinës tej për tej dhe atë vijën qasën e ka fshi me kësi, këtë fshise. A din që fshin që jetë një vijë në fund aty me fshise. Po? Ka shku tej për tej Kinës e s'e ka hekë që atë vijën. Që e të fola, ka farë. Ka pëtër edhe që shrapë që të mos ma hakryt. Hajt. Ta shohojrim pak. Se së ty be sa das bukën se ke nxirë. Hmm. Mirë shef. A po vazhdojmë tjetrën? Erdh kjo apet a? Ec, ec! Ec, ec, edhe pak, mirë, nënë, shumë! Ku je, mre? Ku je, bre? A je ardh apet? Erdha apet, s'po më bën qaj farë filteri i ujrit. Qaj që ta kum ndru na? Qaj që ma ke ndru. Kush është të gafër? O, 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 shef një myshteri o ardhë. Cili bre? Aj me atë kerrin e flliqt, shef. Ha? Aj me atë kerrin e flliqt. Mos e pështi me orë se ti a kalo, tash a e ka... Po, po, hajde se pas kalo. E kalo? Hajde, shef, hajde. Ja, tash që pas ka ndreq, mira. Po ka prish diçka, po tha s'po më bën. Po, jo. Apet qaj filteri i ujrit që s'më bën që ma ndrru. Filteri i ujrit? Po. Qaj e klima. A ke lo mrana burë, mos po, e me i me villë aty. Po, po, i lamë. Po qa ashtu, do të me la kerrin me pru të mjeshtri. Se u konë edhe një ditë, shef. E ku kesh unë se bosh? Ama, ti e konë teren, shef? Mos ma pe. Jo, s'ta pi. Del që knej. A ja ke ndru filterin, a që ke po? Po, ja kom ndru, po po thotë s'po fryn diçka. Hiç s'po fryn, a? Hiç, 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 s'po bën. Nuk po fryn, shef. Që, që tani ja kom ndru unë? Po ja ke ndru ti a? Po, shef. U zoti ftyrën pa ta marru më Se mërë bërja që bëlli mirë, bërja kallzoja që stoze filteri i ri. Po lë pa gjallë. E mërë shef? Po qysh më s'ja ke hek najlon me gjithë najlon ja ke shti filterin? Po mos më vjetrua shef, ja pas hek najlonin kish atë klonohet, prishet. Qysh? Qështu i qëndron ma shumë shef? Qështu me najlon? Po, që një javë ja kom ndru që rehet su zhyt, bile. Ti do më dhonin frogë, ti mu do më më qunë spital e shkret. Po kështu nuk i depërtohojnë këtu për sa ta s'pi fryn njerit. Ojri atje s'pi del, shko ka del pi najloni. A po, a, e mësova, shef. Po dikur do me mësu ti më nënën ja kojsh mësova këto, mësova ato. A gjitët me filteri me kese? Po në kjo kom dita që unë këta thash i ruhet ma shumë e kese. Kjo e ka pas me ta ru, që mos me të mush plojnë, a dese Po. sa, ë, kështu 30 vjetë bën kërë dhe qështë, që, Po, pa, që a me të fry shonë sa s'ko, pa de, ti i vyn filteri për mi fry është aq. Po e qilë pak gjamin be shef se s'ka gale. E qilë gjamin. Mos e pja prish filterin e shef, se është i ri. Sta është ta ngjësën e kështu mirë edhe s'ka qore pa të fry. A be pin pak su. Pe pi. Po lejta është se mushat janë. Që që? Pas ka dhe ma budallë se ti ka fër. Mi alon kesën a? Po nuk të fryn, më është është, po me kesën, bën. A ke pas që shtë në gjitën? Ja, shefi, din që shdo. Gjitja që shtë. Ky është ekspert. Gjitja me kesën, gjitja se po ka qef vetë. Që po ta në gjithë, ky edhe, po të garantoj me jesi 30 vjetë ka me të bosh ky filter. Ka 30 euro të bohet. Pa e ke pagu para kësi kur ta ka Po, një. para Jo, s'ki kësi, nevojë, se gratis e ki. U kry, shef. E qile, qile bre. Ja, se kishtë latë. A kaloa? Se thash të shti të shfrytëzoj rastin, masi bërllog se Ja, tash. Hajt, Hajde, kalu mirë. Me ditën e mirë. Ditën e mirë. E kishtë latë, shef. Ja hjek najlonin filtera se nuk i bojnë që të dhoj lirë. Po kë, kë edhe ma koler se ti tha sa gojnë se. E, mirë për zhirin e pas ka fos. Ko ka kanë msherë nga për krejt që kë. A e të ndreqa, shef. Po e ndresha vëllajve që unë thash ty fshije, po se pas ke prek. S'po ta ku, shef. Po vëlla se më zonë ti. Të punu jam. Marimonga po fshina? Po, Ani, ani, fshija unë jam. Qa është ta shepin e dikush hajrin? masi e ke ly, thash ti fshi, shef. Ha, shef. Gafur! Oh, Po ja bre? ku je? Gutu bre po ja shtë ku je? Po ja, shef. Me të nimu në i sena? Ju bre që në shkurta goshi ka janë të kam. Ku, shef? Qëre? O, nuk është shkurta goshi ke, shef. E cila? Kjo nona jem. Ha? Nona jem, o. Nona ju e te? Hajde. Po thyrë mëre nonën më. Hajde, non, hajde. Qëre pas ka orë nona, shef. Po, O, mirë po. Nona je mirë. A mujte? Qëto? Që shi? A mujte? Kjo është shefi. Është e fshi pak. Si jeni? A jeni mirë? Ju jeni mirë, a jeni mirë. Shefi mojt. nonë kjo. Ha? Mirë. Kjo nona jem, shef. Se më s'ke kallëzu që ki nonë? Po të kum kallëzu mëre shef që... A, më ke kallëzu hamu që është po dëket me të vetë tash. Po shef nona jem, o Si jeni, Zoj, a jeni mirë? Mirë, krejt. Ju a jeni mirë? Ty i bërnam. A po lodhni? Ju, që të ka pak po punojmë, ka pak po rrim, po hom, po pim, që të qysh po munëm. Ka shtu nis me shku te motra Magure, edhe thash, hajt masi që kne djali po punon, e thash ta shoh pak. A në magure po shkon nona? Po. A vjedhën e masi ti ta kry punën? Po, masi ta krysh punën, si t'ke vakt, hajde. Ani, unë e shkoj shef, a, a moj me shku masi ta kry punën? Po, më e qysh jo, masi të krysh punën, qysh nuk shkon? E po shka po shkon nona atje, veç për qef na kanë thira? Jo, kanë bërë djemë të synet, ata dy. Po i ka Që që, hajde për hajnë, hajde Edhe për... paç, vjet, paç. më i ka bo ai djem synet? Ka bo edhe vjet, po nashta i vynë parët si vjet. Pa, je të shku të njëjta teza të najt tjetër, se kë... Sa Jo, motra jo, i një? te tri jena. A, jo, të Tri tjetra jena. trullon Ja se... i kanë bo dhe ata e di, po nashta i vynë parët, s'ko gol. Ani se vi edhe unë. Ani, hajde mas pune. Po, kjo A shef jeni nona mirë jo, jem. s'ka po Mirë, bënja qyshin ja. Se ve se Mirë, vetën mirë, e... U, sa për se paske... Jo, a jeni mirë, apo lodhni? Djali Ty ma po të ngën? Po ty be po ngan, jo, i ngushëm Shumë është. ishte i ngushëm. I ngushëm është, po. I urë, qa ti thëmë më ngan. Kejt edhe e pja rrugë, fort ja rrugë. Kejt Ashtu. senet, interesant e kalojna mirë, që të një ditë vetë sa se kom Mirë, rrejt, mirë. që të... Ja, Po jo për kalojna diçka, po, mirë, shumë. a di kështu pi dashnije, se i silli që të ka, Jo, se jo. kam, a vera kam ja, Kalojna mirë, që të në fotografi, jo li, Jo, ma li, vonë. ma vuën dalën fotografi. A ne? Që sen, valla veç ta shaj ta shoh djali jem shumë herë të ka përmen, ka thonë jem të punu shefi mire, ta shajt, ma si kalova që klena, thash ta shoh ku është të punue. Po, shef Shefin e e. nona. Ke fol mirë për mu. Po, Po, shef. tanë kohën fol për ty mirë. Qa po thure? Po, të shpia. Po, ta zanë, valla, legend kam, Shumë, pa edhe ta të shpia, shumë i urtë. Nime, Po, të shumë i vrije. urtë, edhe i ngushëm, o. Edhe në ëndërr ka njëherë që shef se le kështu ditët që të... Mu? Po, është... Ta, zërë këlla Shumë ëndërr të mi dhonë ato 700 euro që mi ke përmen. Cila 700 euro? A di që më ke thonë rrugë, s'ki vesh që të 700 euro, i merë në Që se kem pak një problem me të, nuk kum kallëzu që jem të maru shpinë katër, mas 3-4 mujve janë nisin. Po, hala se më harove shpina, Jo, po të punu janë, që veç ajna donë verë, mëse ja sa kojnë unë. kat kemi ndreqë. Ka një zëj, që i keni punë te, apo për nënaj sena, ka Qështu, po, pozine, po, qa. pa, pa, qështu edhe une. Jo, kjo Po, është s'punon, Jo. se unë punoj. Ha? Vesh pak mu ka jetë dua t'jergonin që s'ja pruna për Gjermani se... A, A djali jem se bjen. Po e bi, kena me shku në aeroplan bashk me shefin e Po se i tabi. ka met atje, diçka u koni farë mos marrëveshje, e ka nolë kuferin e këtina, ta ja pa të Po, një tjetër, kësha Po. më gabim. Se jo, shkojnë një ditë masarori, se kom full me ata të aeroportit, tha, jo Po. kanë zujna kur me orë me morë jargu, jo pa jargon nuk lojna, dhe sa që kur t'ja qesh jargon edhe me re, duket ke, Po, shef, me jargon, me lula, Gjermanisë. qa është edhe nënës tonde, shef ja bin, ja. Një jergon. Jargon. Shumë i kujdesh, a pse dhe nënë e tame në rrigati. A besa vjen herët i ngrej dresit, gjithë e gjojë, së me nënën tem, kryum, krytë të vallap, se herët edhe nëna jam quhet, dhe quhet pak ma vuëm, vallaj se pa luat në të punu, kë e gjojë që të me nënën tem të bollap, knaqen që të. Po, po, nënë, qështu. A po shkon tash ti, a? Po, që tash unë shkoj, ti vjen masi ta krysh punën. Ani, A, po, në shkon po. të tezë janë mangure, kanë qef atë. Kanë qef aty. E na është ta bujmë atje sonte. Ani, Po, po, ani, bunë, tani po, vi po. pak më herët. Unë Nëse ata i pi, mangure vjen punë Po, të drejtë. po, po, Po ani. nëse Rehon vjen direkt të të Kallzoj për mu, kallzoj çfarë djali më konë. Shumë është i mirë, e i urtë. Kallzoj kur Dy punoj vjet. ara sa, sa, Po. qysh, sa shpejt. Sa herë punojshim rasat, prap mi mjell kë marqit. Eh, më Qa, po, se... po. Shumë është i A urtë. Ti Kom edhe, ba, thonë. edhe bazanokum kallzoj që thanë rasat ka punu dhe ke i bohen fort, a din këtë forat i Ja, bien, shumë, u shumë, koni është i dallum, urtë, tu edhe shumë. bazanokum Po, ka shumë. kallzu. Krejt. Edhe jam i vendos, kallzoj si thëmë po, po, jo, jo. A që ato ka të mirë, kur thet pu, pu, ju, ju edhe s'ka atë tjetër. Jo, edhe i vogël kur u kanë dy vjet. Po? Me të kallzu marrë shef. Kur u kanë i vogël. Po? Një sen, si ti hupke, desa e gjoke, sura ato ke hete. Një, apo shkon në undash, hajde. Këtë Po, ka ne është bëshëm- mi ka qitë jashtë derisa e ka gjetë një lodër e vogël i ka ro. Që po thu, Edhe bre? derisa e ka gjetë ky qështu është. Po të shkon autobusi. Një sen, derisa se gjon, nuk ratohet. Bre, i kanë hup një Shumë. euro që të kurorë para një vjetë e zysë, alo të lypë Të është. mi, atë më Ke pas ka të më unë tabiat, kështu. Ja, pi dy vjet ky qështu Apo heki shkon une. në se autobusi, Shumë po të heki shkon. me Mos e këto. nguq në unën, ej, Shumë në heki unën, me këto. mos e nguq, se am ke thonë vetë që të të vret zoti me, me, me nguq në unën. Po, të vres, shef. Po të vret, të vret ty, se ti e ka nguq, le se Po jo, bën vesh- mirë. Po, unë e kallzoj. Shqyqër që herë pak me nxiri pak pushim se kesh i lyë edhe me citar në ndeci, me citar ceve zë i kesh ti ai e këta të zit. Le ta ceva se si shumë. merë vesh nënës. Po, Ja, s'merret ja, qështu vesh, pi po, s'u vogël bo. une me këto kum hek. No, apo shkon se autobusi ve Si sa t'jem s'ka për shku. çudi në i sen, për këtu, kë, derisa e gjon, shpirti i del. Që, a, a kish pas mundësi zoj masi adim me tash ky është punëtori i rregullt këtu Po. me letra me kejt, me, nëse kam naj sen kështu diçka se ka herë tip telefoni s'pi bën edhe Ja, a, ja, a ja. bën një numër telefonit? Po, Aj, se edhe unë ja numri i shkruaj. telefonit ta jap. Apo shkon në se Jo, po jo, Se shkon shkon jo, të marrë numri, ka ja, se ja. ka po këqitë Jo, jo, time prit. thirre. Po, thirr kur dush. Po. A ki WhatsApp e? Po, krejt, krejt, krejt i kam, po, po, Snapchat e që. këtu. Që, që, krejt, që numrin e merr, Nëna shumë si kushesh. Po, që pas ke numrin e letë? që, Një, dy, tre knena, një, dy, tre Po, nena. po. She, she. thirr kur Eh. dush. Faleminderit shumë. Por të Nan- nëna e thirr nënën, unë kallzonën e Unë e ta nisës. cingrova, që tash ti e ki numrin tem. Ha. A, po. Që kjo numri i nënës, shef. A, a, Zoja, Le, qysh dush? Qysh me shënu Nëna emrin? nga furrës. a nona Po, Gafurit. ma mirë po, që është shkruaj, nona Gafurit. Po, kre. Ku ku Apo di. shkon nënë se po ti Dur, po ndri dhe në, Ja, a mu shkruje bese po ndri dhe në dur, s'po më jara. Se, më në shef, Di, ti- kam di. I fort, Zaj i e pikti jap spuhit që me fal, e, e kam mërzi me një gërë Veç gërë gërë. kështu i ngushëm është. Jo, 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 ma I ngushëm është, punëtori i Po, po kallzoj, mirë. Ka kom dalë rru- me kohën mësohet. Për një 70 punëtorë, shtë i kom rruë që si punëtorit mirë, të ngushëm nuk kom ka bova. Jo, i Tash, ngushëm është. edhe mu bo qefi që u njoftum. ta regjistroj. Faleminderit shumë. Hajde, për A që po më në përcjell moj këta. Hajde, Hajde. unë po të përcjell. Hajde, djalë. Po më çaj kallzoj se kejti. Po që shtu E, në mos ga, duhet mi for, kallzu, se që ishte nonën, i vogël e tje, pas po. ke si S'bën ndryshe. petull, Hajde, lis. Hajde. Fola, te vide mos i ta Faleminderit, Hajde kërkun. tani kur ta krysh punën. Po, hajde, Hajde, për jam. hajde që ku kanë bu. Së ne. O, bazanak, sa asa. I, ku mo ti ishe ti, po? Si e burë? Qysh për bazanak? Për 600 euro, një por frena, pre. Që të shohë pa gjanak, që u bo që e të ranu e burë? Po 600 euro, 600 euro një por frena, unë s'ku po kërkun, nuk kështë kam jaran. E që ishte për, për 600 euro mu po më thua mota? Jo, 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 po duhet me marrë vesh, o burë, 600 euro e kena pague, ti ja jo më ardhe, ja ku më thonë qesi këtine, ku më thonë që boqa e ka pru kerrin këtu, ti dosh me ditë që kerri jam është. O shefa, po doni më rreja? Që s'po deli ma gjanë që atje këtu mund me rënë kanal. E, Po të këta kërsa shumë plon kanal gjumë. Pse më shef? Që është më rrej me bacanak temin, të a je mirë be burë. Po pse po bërtit? Bacanak, a ka mundësi jo vëllë ma shpjegue? Do të ta shpjegu original që shuko. Po. Ju morë që të i kom thonë ku është boqa, sa boqa nuk vjen ma vonë. Po? Po, e kom di që ky pesë herave kom nxjerr këto ke farë trullone, po se unë kom kujtu që ish kthjell pak, ish kthjell. Edhe ja dhash, qesa, thash jepja boqës, thuj boqa të ka po të fola, Po? po të një dhuratë me ta dhonë, i- thash ta proj me sanira. Kur, ky, Nuk u mujnë me të kallzu shef me të bë të fola, se s'foli me këta. Po ti që shkuel me këta flet me mua i kjo? Po kjo më ka thonë me tonë ty, po s'foli me ta. o burr, E ky din. 70 euro, 70 euro për çatë 70 euro se fol kur. Po ja kom lyp shefa mi gjonë vere si 70 euro s'mi Po më ke ka kallzu, e ti për 70 euro mos me fol me, me, me njëri. Po foli unë jemi vendas shef. Plus unë e kam bacanak me këto, ej. Po, e, e di. Boqa. Veç po të kallzoj ti ditë punë këtë, po një di edhe punë. Na, veç, veç, veç pak bacanak, më fal, të të konsultuar me këtë blopën. Fol, fol, fol. Që i ke bo që ti kere, jo burr, kallzëm. Qa kina pas me ndrejt shef? Gurtnet kjo e ka pru, më ka kallzu, gurtnet nga unë e bimi janë rru. Po gurt në spato ma det janë rrumë korp lamellën atë. Zavend se më shef. Po nuk i mbërën në mbanatore, nuk ka paracetamol, merë gentamicin, njëri ka pru për gurtne, ti e ke ndru korp lamell, bre. Spatëm gurt në dishka me punu. Jo, dita, dita, dita. Korp edhe lamell, ja pas kanë rru, se s'kena pas gurtne, tash llogaritë që kam. Qysh me kur bla me kere në rregull kretën gurtët ku mos me ndrue. Në që të ka bo zhurën diçka, kështë keni një rish aty diçka. Bëj kë zhurën. Diçka, A di si bëj ke zhurën që ke ke? Po, po edhe ospugën ja kena hek. Ja s'puj s'ko gole, se ka bo zhurën për asko ju paguj, qatë qatë e keni hokër, për ata s'o problem, se Po, ashtu kështu ku pos me me. Kur ke lënë as pujnë, apo? Po e qumë të hek në atë shefi. ma. Mirë ja ke bo, se ku pos me ish ashtu kështu. Po jo, po edhe marrë kejno, ke bu se me një gjitha zhurëm, tu e di që bacanakun mekanike, mos me ta nalë qatë zhurëm kërë, e unë, jo për auspu, unë i kom thonë, hiq ja, thash mos t'i bë zhurëm. Po, Mirë ke bo. a kur plamel, leke erën këtu bacanak, kena me ta bo kuti, sak salem. O, normal, se me shite ka mo bo, te din që unë Jo, bre bacanak, kur, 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 vje, kur vje puna mo idhë unë ti për 600 euro, po mos ja kojnë unë. Edhe kjo më njeh mu shef. Edhe kjo më njeh mu, më pas shtim puna atëherë të sejrat kjo më pas shtjell atje. Po, po, hajde, po, hej, lej atë të... Ja, ja, s'po Po, pajton. unë kisha bo që me fol me... Pajtonë, më mos po ba, mos mos. Mami 35, 70 i kom bësh. Po? Ami Që ka 35 për gjysë, 35, ti 35. Ti i ja 35, unë ti Hajde, hajde, këto, hajde. Hajde, këto. Që he? Edhe i pajtu, që e ku marrë pesera, por familje që ti të zet. Edhe i ka posë për të farta pjotë, është mirë kështu, unë kur vje disha, ti, ti, atë ka boher këtu, atë ka një muna i zërë, atë ka boher. Pa, po, bacanak, një manë që të ka pak, mi jera. E ka të me honën ato që fort lypsene, fort. Ga, loni evro s'ka i lypë që të si kanë u, para me Ne nu. atje në shef atë. Po pe di që jenë tuat më burë, po. Është kallzoj, se kur qato unë e disha që ti si gjoj qalit. Ky urin o bob se ka lon pa gjetë. Urin, një javë ditë e nishke urin, një javë deri ku e krujke, edhe që ranit ke rrëshke. Këtë megja si më hinër megja shef, të e lyp, të e lyp i lypjonin Ferizaj kum lyp urin. Dhe e kum gjetë se kum lonën një Qa ke lypë po burë, pra po? Urin na heke aty në për specën, në për boqën, e kum Uri, njek. këtë që që dhjena? Po, e kum njek, dhe e kum gjetë se jam dorëzu. Po, e kum pru sheher, pej sere kum nxjerr, që ka po sere, ka ka ka, ka kthjell, po. Po ti di vën fuza dhezën i kanë ajtë pisera. Gjash do të kemi ashuar. Gjash, edhe se gjithë ditën mrena në to. E kum nxjerr thash gjynate për këtë ti, e di që ti je kavaler. Edhe qëre, ti e din fort mirë çka kum boni për ty. Po qa ta dhe... Që ka bim është ajo që ke bo, në to me thonë ti se ke ditë, a se ke ditë që ke rja. Po jo, pa qa ta po një dash ti në dorë dhe thash, mos prek kur që vesh gurt në të kjo shku e korë plameli ka ndru dhe... E, në rrosë sonë si O shef, po gjënak qa pi bjeni ju mi pas gratë tash jo? Ku, ku falë lupë është? Po është po vetë. Bacanak i bjen, gruja jame ka grun e tina Pini motër. veni. Po, a gruja këtina e ka temen qik mizës. A, jo ku kështë shumë ngatë shef. Po të më dhe bacanak, po ka me shku ma për te. E unë e kanë e kom bë gjënak shef. Po ti s'kia i lëpë se që i marton. A vesh masit martohesh ki bë gjënak, a? Mund është edhe ma herët me pas, po... s- Po, po. Po, nëse i feju. E në kom ma herët, bacanak. Na i na kom ma herët, po Se në martu një ma më i vjetër shef jo pi bë gjënakve. Qa po ta merr mendja? Mos fal, mos fal. Hajde. Kjo njeri mirë shef se më ka shtim puna edhe atje edhe këto më ka pru ky. Po ky mos me kanë njeri mirë s'kish pru këtë me punu të unë, po që po menon ti? U pajtum tash, kjo njeri mirë, shef. Po di dje s'ke lonë zezë, di dje s'ka lonë zezë, pa thonë për ty, veç po të kallzoj. Po e di me që këto jaran e kom pos gjithë, po qato 70 herë i patën ti. A po kupton? Po, vyshin Edhe që e edhe kryetëm, ato Tash jena shok. Shok jena bu që jena kon, do shta me qitë mi punë, për do shta me thonë me qitë. Jo, kisha qitë ven, qitë, veç një Jo, jo, mesazh. jo, jo, aj, Ti e dit një mesazh, ta qes tara push. Po e kish. Shef, Hajde nga por, shko, shko një pa ato që sërpi kujet. Mundon se kum gjë, pare që e kish, nonën kë rakijet e kish. Po, po, shu, shu, një A janë gjeti nonën më herë? Shu, si nevojë me, po, po, nonën, në, në, bume, po, bume. Po, unë s'po thëmë për kur gju, kur mos u keq kupta bacanak, Jo, me, se, me, po thëmë, me menu na i cana bacanak, Amo- din ditën e kiametit, amo. Janë në buzit, tash në Sot- buzit, baxhallan. Që ta në shefa, me vardita, U, vadit e ka pak së. plon Ju shumë. një matja. Po, që, i ka une, o e dita që është mas marveshje. Le ti këtu, nesër në Cici Vok, ti vjen sak sale. Po, ta unë qasynen. Mo, mo, brana, mo, mo, se s'ta shek brana, se që shët. Pague, ato të paguaj ato që e kënë nxjerr, që Po, ato që me to. 80 euro është ai, kur gjë. Sa problem se ka po zhurmë ashtu kështu. Edhe për tjerat, kqër, qysh dush ato, frenat kashti blendash i porosit. Jo, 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 mi, Kena ble gurt në treja tash. mi ka pru daj pi Gjermanie, se apë pi gojën pi fjole mamur. Pi Gjermanie i ka pru një unë Ganz Triko me dinzik se mega lux që janë, a din kësi të rinj. Po edhe s'ka problem me ta paguaj. Katër gushtët me janë kumuti me. Katër gushtët kemi janë rruge. Nevojë pa pare. Kush? Jo, e ta paguaj qysh. Jo, jo, nuk është pa pare në 30 euro kështë mi në rrugë, se ky janë rënë. Që ato 35 euro të mija që mi ka borxh me që ato. Me që ato kushërit. E, hajtë të shko, nesër, dash ta bindash vjen e në. Të majtë, se qëto, u po dash shumë e pes. Haj, haj. Po e qo puna marako, po ata familje. E faleminderit se bonën, bonën marak ta shoh bo që kanë duhet. Po këto, e jaran ku po gjitha, këto. Po në ty. E, Mara mu ta fësha kesh të rrej me një shirë, që shbeja kënë rrugë bratë, pa pa thonë kush. Po s'patë më shef, s'patë. Po ku s'ko, s'ko, po si më si shti duhet në matar. Po thash, hajtë punoj diçka billëm lamellën edhe kurpën t'janë rrej. Po shyqyr që ke bajanokë se me kone mishtëri tjetër na kish ra i løp, në kanal na kish ti që të. Unë s'di I ikni e këtë shishe se se pota unë për me vaditë se Unë veç punëtor jem shef, kur gjë sen s'di. Unë me ati veç punëtor, ka kese pas na di, she. Po, shef. Ball brej lave, ball se i ripe, hajt, heqo. Një sahat se i lonë njëri durët veç qëto e kom po. A me mshel derën, a po shkojmë shef. Mshele. Edhe s'po shkojmë jo edhe gjysë ore ko vakt, se po gutesh. Po, ju morë një orë ma herët, a shef. A po ma një mu fort, i ke mujtë edhe me bujt në kanal që të, orarin din gjashtë e ki. Shek, a po shkojmë. Veç me aty me, me es, me lonë. Edhe pak me nejta? Normal. Ani. Unë jam gjithmonë shërbim të punës, shef. Shile derën e mos më lodh. Ti në shërbim. Edhe gjysore, shef, a? Edhe gjysore. Shkujnë shpejt gjysore. Ca po dridh bre? Ty po dridh mu, jo? Kështë po dridh karriken bre? Jo, bre, shef. Kush o? S'di bre burr, ka dole se se kom qelë, halo? Hajde. Me shpirt, pyetish edhe ti. Po vete ti. A se ki të regjistru ma? Allah, Qa po thot shef? pasha zotit të ishe budalla. Për shka mëre Por shef? jetë mëre se jam të, të, të folë me njëri më së penga. A, ne. Po, po, po. Po, po. Po, po, hy si mjeshtri. Me gafurrin bashkë. Me gafur. Me gafurën këtë punëtorin tem. Po, mëre qysh jo, shkojna edhe në teren. Po, shkojmë, shkojmë. Të. Po, Me pi kafe. me pi ko, dhe shit, oh, qysh me pi ko. Pse mëre shef? Falë be se ky punëtori ka qef me bo hajgare, ky po mut, që është po çfarë kafe, po... Po, po, shkojna në teren, qysh jo, veç, veç kallëzom adresën ku je. Jo, po shkojnë në shtëpi se tash e kryu. Jo, s'po shkon, se njëri po na thirr. Edhe 25 minuta me të. Shuj bre, Jo ti jo, jo fol ti fol, veç kallzoma adresën, ti punëtorit pi tham shuj. Po? Po shkruan mesazh dikush. Shuj be. Rruga Nënë Tereza, numër 6. A i aty të kerri ti, po, a hic, hic po dheza? A ka benzin? A ka benzin? Më të po. A dizel është kerri? Naftë a ka the. A ka naftë, po thet Gafurri. Ço po Po, ka po thet po s'po dhez. Bateria mos i kanë livrit bateria, kabllat. A pe vërgllahet hiç. Po ti, do të me shku me këqyrë në vend që se në telefon s'pagun këtë që po folëm. A një vete. Që erdhe një këtu tash. Nuk të rrimë po, ma shumë se gjysë. Po, po. Jo, besoj për 20 minuta aty jena. Po. Nënë Tereza, numër 6. Shkup. Ku? Shkup? Jo, unë nuk vi se e kryta orarin. A i gore po bëna? Nuk jemi Prishtina? Jo, jo, në thash që shkojna në teren, po... O, vlla, a di ku a Shkupi pi këtuet? Dy era kushton ma shtrejt aty. Posta. Na, i shumë orë vëlloj pa problem, po për momentin jena në Cyrih, një unë të janë resti kamion, a mund është me prit një tri dit? A, urgjent e kia? Jo, besë si në Cyrih. O, Allaja, po vje keq, i shumë orë, na po jem në zonë dit, vina prej Cyrihit dej. Se unë menofta që jem Prishtinë. Ha? Qa po thashë? Ku na pi thu bre? Qa tha? E, u thanë unë në ty dhe ti punëtorit të në dyve. E pse mu unë s'fola, veç ti? Jo, fole, vallahi, kur goja së nalke. Edhe na ty, thej. Pra, shko, e nali tash edhe na ty. Ane, miri. Dhe nesër e lajmëroj. Ku i shkon Shkup, shefa? Shkup më rënë kur më dha adresën këshon Prishtinë qëtë. Ah. Ej, po këtu mos të hupëm na ku? Shko te Naimi rregullor, sa ora merr me dy fellë dhe dy guma 17. E din ai kum fol prom me të, të shfrytëzojmë rastin nëse kem ku edhe pak. Hajt, shko sa vjen mos mos më gut. 15 minuta i ke fure. Shku me njëra? Që tash me here edhe tani ecë për shtëpi. Hajt. Po vanona se kry orarin tash. Nga kur? Nuk është e thonë në minut me dole edhe që jetë një 10 minuta ma bëtë zë gole. A me shku po thua? Me herë shko. O bo shef. Ku po shko pa qelca? A me kerra? Jo kom shko. Kape kerrin shko. Mos mu gut aty me bo budallakina. O bo shef. Edhe ec gutë se për gut jem. Qa më thami me marrë? Dy guma dhe dy fellë e den të Naimi rregullor, si to, e din Naimi ku a? Po, aty. E, hajt shko sa ora. Dy guma dhe dy fellë. E, dim braj ku folën e promë me të 17 she. O bo shef. Mos u gut, se po bjera dorë dikon. Anë. Gutu sa ma shpejt. Përshëndetje të gjithëve, nëse rastësisht ose me qëllim ju ka pëlqy naj epizode jonja, ju kisha lut me bo kanalin tonë subscribe. Të gjithë ju që keni mundësi, që keni telefona, merrni edhe telefonat e fëmijëve të bijave bëne subscribe, pa pare është me bo subscribe. O shef! Fol Gafur. Unë jam kanal. Po jo bre s'po tham për këtë kanal, kanal në YouTube s'po tham, vëllët. A, e këta na më na bojnë shef edhe këta në subscribe qëtë kanalin? Cilin kanal me bo subscribe? Që të ku jam unë? S'mu, kë është kanal me punu bre burrë, mos mos ja fut kot. Kë, këta mune ves, këtë kanalin e Gafurit që është Gafurin kanal ves like bëne. Po, like bëne. A kanalin e YouTube-es Baski Official bëne subscribe. A bën ti mos më përzi bre burrë kur të folën në kamerë? Po nuk e di ta shef se përmene kanalin. Po për sa tash në kanal mos të rrok kamera në unë ja kojë. Leve por Nuk e di ta shef e mësova. E mësove.